Të nderuar panel, të nderuar profesor, të nderuar student, të ftuar, profesor Arben Malaj, zoti Arie, zoti Salaj, mirë se keni ardhur sot në këtë aktivitet të nderuar për të dhënë vlerë mirëqeverisjes. Jemi mbledhur këtu sot për të diskutuar dhe për të shpalosur një temë tjetër, një temë ndryshe, një temë që është goxha e rëndësishme për vitet e fundit. Do ta nisem falënderimin e mikpritësve, Fakultetin e Ekonomisë Universitetit Tiranes dhe falenderojmë profesor Suladarin për këtë mundësi dhe realizimin në këtë fakultet. Do të falenderoj pafundësisht forumin Veritas, zoti Agustin Karakteri për këtë iniciativë dhe të gjithë kontributin tuaj. Falenderojmë Kongresin Rinor kombëtar, një organizatë me vlerë, kupol dhe gjithë organizatave rinore në Shqipëri. Ju lutem për të kaluar shkurt tek agjenda, ju keni bashkë me agjendën një kartë koment nga pas. Jam i sigurt që faza e parë do të moderohet mjaft mirë dhe shkëlqyeshëm nga zoti Salaj. Do të kërkoj që në momentin e fundit në përfundim tek kartë komenti të plotësoni hapësirat bosh dhe të merrni kohën e nevojshme për të raportuar mbi këtë aktivitet. Zoti Salaj, keni fjalën. Okej, unë po qëndroj këtu për një moment përpara se të nisim këtë forum për ditën e sotme, këtë diskutim me dy personalitetet të shquar dhe të nderuar. Unë do të them dy fjalë për forumin Veritas, si një organizatë jo fitimprurse, e cila punon me studentë nga kampuset dhe universitetet ndryshme në shumë vende të botës për të krijuar pikërisht këto takime, këto forume, të cilat kanë qëllim eksplorimin e të vërtetave në lidhje me jetën njerëzore, përmes pyetjeve filozofike, të besimit dhe të shkencës. Forumi i parë Veritas është mbajtur në vitin 1986 në Universitetin e Harvardit dhe deri në vitin 2008 300.000 student kishin marrë pjesë në rreth 300 forume të zhvilluara në gjithë botën. Vetëm në vitin akademik 2010-2011 janë zhvilluar forume Veritas në 50 universitete ndryshme në botë. Tani më ato mbahen edhe në vende si Shtetet Bashkuara të Amerikës, aty nisi, në Kanada, në Francë, në Angli, në Hollandë e gjithashtu në Shqipëri, qysh prej vitit 2013. Sot kemi dy folës, zotin Arie van Eijsden, i cili është një specialist i lartë i taksave dhe këshilltar i ministrit financave të Hollandës, e gjithashtu pedagogun tuaj ish ministrin e financave zotin Arben Malaj. Dua të bëj një përmbledhje të shkurtër të biografisë këtyre dy personaliteteve për t'i dhënë më shumë kumpt këtij takimi. Zoti Arie van Eijsden punon si një këshilltar mbi politikat e taksave në qeverinë holandeze. Detyra e tij kryesore është këshilloj ministrin holandez financave në lidhje me çështje të zbatimit dhe të mbledhjes së taksave. Ai është i përfshirë në formimin e politikave në këtë sektor dhe her pas here është i përfshirë edhe në procesin legjislativ të taksave. Zoti van Eijsden është gjithashtu një ekspert i taksimit ndërkombëtar në ligjet e falimentit dhe një lektor me kohë të pjesshme në universitet. Ai shkruan dhe redakton libra lidhje me këtë fushë gjithashtu. Zoti van Eijsden është njëri nga antarët e ekipeve të binjakëzimit dhe i përfshirë me auditimin e disa shteteve europiane përpara se këto të marrin statusin antar në Bashkimin Evropian. Gjithashtu, përballë tij
në panel është profesor doktor Arben Malaj, I cili ushtron aktivitetin akademik në Universitetin e Tiranës. Në këtë fakultet, ai është president I Institutit për Politika Publike dhe të Mirëqeverisjes, mban një PhD në financë dhe një diplom bachelor në financë nga Universiteti I Tiranës. Gjatë eksperiencës si ekonomist për 27 vjet, ai ka mbajtur role të rëndësishme si ministri I Financave, ministri I Ekonomisë, zëvendës kryetari I Komisionit Parlamentar për Ekonominë dhe Financat. Zoti Malaj ka kryesuar delegacionin ndërparlamentar të Shqipërisë në Parlamentin Europian, gjithashtu ka kryesuar delegacionin shqiptar në iniciativën e Europës Qendrore dhe ka shërbyer si guvernator për Shqipërinë pranë Bankës Botërore. Zoti Malaj ka kryer studime shkencore në Universitetin e Harvardit mbi problemet dhe sfidat e aderimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian, ka shërbyer edhe si ekzekutiv në Qendrën Europiane për Sigurinë, të njohur si Qendra George Marshall në Gjermani. Kjo është një përmbledhje e shkurtër, jam I sigurt jo e plot e disa prej aktiviteteve të zotit Malaj. Zoti Van Eijsden në anën tjetër ka pothuajse 50 vjet eksperiencë në fushën e financës, kështu që së bashku bëhen rreth 80 vjet përvojë nga e cila unë shpresoj se sot do të përfitojmë që dy. Tani unë do shkoj të ulem në mes tyre dhe do të bëjmë dy pyetje për ta nisur këtë panel. Fillimisht dua të jap fjalën zotit ose mikut këtu në shtëpinë tonë, zotit Van Eijsden në lidhje me perspektivën europiane për mirëqeverisjen. Flasim sot për atë që është qeverisja e mirë. Çfarë do me thënë qeverisja e mirë? Edhe duam të dëgjojmë prej tij se si ai e ka këtë botë kuptim. E më pas do të kalojmë tek profesor Malaj. Thank you for your question. One preliminary remark. You told me that I was working for the Minister of Finance, and that's true. And I'm not sure you've ever seen the beautiful series of the UK, Yes, Minister. There is a civil servant, and the minister thinks he is the boss, but it's the civil servants who is responsible for policy, and he does the things that he means that must be done, and so is in the Netherlands. So our Minister of Finance is a real expert, but he is not the boss, in fact. Okay. Then you're have a translation to it. Yeah, let me translate here. Atëherë, së pari dua t'ju kujtoj atyre që e kanë parë atë shfaqjen televizive Yes Minister, që vazhdon me Yes Prime Minister, kur kemi një ndërlidhje midis ministrit dhe shërbëtorëve civil, apo atyre që punojnë në strukturën e qeverisë angleze, dhe duket shpesh që ai që vërtet drejton janë këshilltarët dhe udhëheqësit e shërbimit civil dhe jo ministrat vet. Kështu që mirëqeverisja në këtë paraqitje që do t'japim ka të bëjë me disa parime që zbatohen në qeverisje, pavarësisht se po flasim për ministrin apo administratën në përgjithësi. Okay, unë do ta përsërisë një pyetje në anglisht për zotrin. We're talking about the European perspective of good governance. Yes. What does good governance mean in a European perspective to you? Okay, thank you. Am I in the show now? Yes. Okay. A well-known American church song has as a refrain, "Welcome to the family." And as Albania is a candidate member state, I want to say to you, welcome in the family. But now, your question. What may you... Pardon me, let me translate each sentence as it goes, since they don't have headphones for simultaneous. So, një këngë shumë e njohur amerikane ka një refren, mirë se erdhët në familje. Kështu që së pari dua t'ju them juve si Shqipëri, mirë se erdhët në familjen europiane. But when I say welcome to the family, you must realize you don't cheat your family. You are trustworthy. You are open. You are reliable. Por, ndërsa hyn në një familje, ti nuk vjen aty për ta mashtruar familjen, por meriton besimin, je I besueshëm, I mbështetshëm. So there must be a high standard of correctness. For example, you know what Greece has done 10 years ago. They permanently betrayed the European Commission.
Prandaj duhet të ketë një standard të lartë korrektësie. Për shembull, e dini çfarë bëri Greqia para rreth 10 vjetësh. Ata në mënyrë të përhershme tradhtuan Komisionin Evropian. And that leads to big problems within the European Union. For example, we in the northwest of Europe are always the best of the class. Dhe kjo sjell probleme kur je në një bashkim si Bashkimi Evropian. Për shembull, në veri perëndim të Europës, ne jemi gjithmonë në krye të klasës. And that leads to the fact that relatively in the northwest in Europe we contribute more to the European Union than other countries in the south which has betrayed the European Commission in the past. Dhe kjo ka si rrjedhoj faktin që Europa veri perëndimore gjithmonë kontribuon shumë më tepër për Bashkimin Evropian se sa vendet të tjera që e kanë mashtruar Komisionin Evropian në të shkuarën. And probably you think, so what? Let them pay the rich parties in the north for the south. What are you worrying about? Dhe ndoshta ju vete në mendje pyetja e çfarë pastaj, le të paguajnë ata të pasurit në veri, ata kanë më shumë, pse vret mendja? But be aware that especially a lot of the inhabitants of the northwestern Europe, for example the UK, are so upset about this that it can destabilize the European thoughts and targets and aims. Por keni parasysh që shumë banor të kësaj pjese të Europës, një shembull konkret është Mbretëria e Bashkuar, janë kaq të pakënaqur nga ky fakt sa shumë shpesh e shprehin këtë pakënaqësi në mënyra që prish stabilitetin e gjithë bashkimit. And stability is really one of the major issues within the EU. When we miss stability, then at the end of the day we come into big problems, and that is what we have to prevent together. Dhe duhet ta mos harrojmë që stabiliteti është një nga çështjet qendrore të Bashkimit Evropian, dhe kur nuk kemi stabilitet apo kur e cënojmë stabilitetin, atëherë vërtet fillojmë të kemi probleme për të cilat duhet shqetësohemi. Finally, the answer on your question is a high standard of correctness is really the most important issue for becoming a EU member state. Së fundi që të kthehem tek pyetja, një korrektësi, niveli i lartë korrektësie është një nga gjërat më të rëndësishme për të bërë pjesëtar i komunitetit apo i Bashkimit Evropian. So this is good governance as opposed to relations to other countries or to European Union. How about good governance within the country itself? Is that level of correctness something that should translate between institutions also and the public? E pyes nëse ky nivel korrektese që duhet midis vendeve, siç u tha që Greqia duhet kishte pasur apo ne duhet kemi një nivel korrektese ndaj Bashkimit Evropian, vlen gjithashtu për marrëdhëniet midis institucioneve brenda vendit. More general spoken, in the Netherlands we have a high standard of good governance. Although I must confess that Ahold, the problems with Ahold were less or more similar with the Parmalat problems in Italy. So also in my country, sometimes things went wrong. That's a fact of life. Dua të them së pari që ne kemi një nivel të lartë të mirëqeverisjes në Holland, por megjithatë, siç kemi parë ca probleme me parlamentin italian, edhe në vendin ton ka pasur raste kur ka probleme madhore në këtë formë. But more in general, you can really believe me, we have also the government in the Netherlands has a very high standard of integrity and correctness. And that means that you can trust the government in the Netherlands. We do not betray anyone. And if, for example, a civil servant within the tax administration wouldn't treat you like it ought to be, you can complain within the organization, and we really, within one day, we fix the problems. Mm-hmm. Por dua të theksoj që në Holland kemi vërtet një qeveri që është shumë përgjegjëse dhe shumë korrekte.
Për të marrë shembull konkret, nëse në shërbimin civil, në administratën e taksave në mënyrë më të veçantë, keni një ankesë, ne i përgjigjemi ankesës brenda 24 orëve dhe ndreqim problemin. 24 orë. Unë jam duke mbajtur telefonin me mua gjithkohës, por dua thjesht ta sqaroj që nuk jam aq i lidhur me Facebookun, thjesht e përdor si matës kohe për folësit. Atëherë, të kthehemi profesor Malajt në një pyetje që është e ngjashme, vetëm se në vend të një perspektive europiane mbi atë që është mirë qeverisja, do doja që zotria na tregoj se si e mendon ai në konceptimin e tij dhe në përvojën e tij se çfarë do të ishte mirë qeverisje në nivelin shqiptar. Së pari dëshiroj të falenderoj kolegën nga Holanda dhe në mënyrë të veçantë zotin Ari. Është një falënderim për këtë mundësi. Mos harroni që Parlamenti holandez ka qenë skeptik për integrimin tonë dhe kjo është një mënyrë më e mirë, duke pas kolegë nga Holanda, duke parë se sa student të mençur dhe aktiv kemi, rritet mundësia që ta jenë mbështetës më proaktiv për sfidat e Shqipërisë. Dua të falenderoj në mënyrë të veçantë Serenën, pasi ka rënë shumë herë Sirenës për këtë lloj aktiviteti dhe meriton një falënderim të veçantë. Dua të falenderoj Zyshën, Meksi që është këtu dhe kolegët nga stafi akademik, po në mënyrë të veçantë studentët. E konsideroj një detyrim dhe jemi dy kolegë, zonja Meksi ka qenë Zysha ime, jemi dy kolegë që pasi kemi mbaruar një karrierë politike, jemi kthyer në Fakultetin Ekonomik Tiranes, se kemi bindje që ju jeni më të mirët dhe ne duam të shërbejmë më të mirëve. Është edhe një detyrim. Diskutuam dhe pak më parë, mund kemi pas mundësi të tjera. Unë edhe si ish ministri of Finances kam detyrime për taksa paguesit shqiptar, kështu që kam parapëlqyer Universitetit publik dhe në mënyrë të veçantë fakultetit. Lidhur me debatin që bëjmë sot, realisht për mirë qeverisjen, në konceptin bazik, ajo është një mirë publike, pra nëse një vend mirë qeverisje, dhe unë këtu po i referohem filozofit kinez Konfuzi, i cili thot një vend që mirë qeveriset, varfëria është diçka për cilën turpurohesh. Në një vend që keq qeveriset, pasuria është diçka që të turpurohet, sepse në fund të fundit mirë qeverisja ka disa objektiva konkrete që duhet të kthehen në të mira, jo vetëm ekonomike, por edhe sociale dhe shoqërore në një vend. Të cilat kanë qenë sfidat e vendit tonë, sigurisht që kanë qenë më të vështira dhe natyrshëm do të duhet t'i përballojmë. Në qoftë se do të shikojmë historinë e vendeve tjera, siç e përmendi kolegu, në rastet kur qeverit kanë dështuar, kostot që ato kanë krijuar brenda vendit kanë qenë të mëdha, dhe ju jeni ekonomistë, shikoni se sa gjatë po shkon kriza globale në vendet e dobta. Dhe shpeshherë më duhet që me studentët të them që Bashkimi Evropian është destinacioni ynë i përbashkët, por nuk është formula magjike për problemet tona. Rasti që Spanja, Greqia e Italia, disa vende të Bashkimit Evropian kanë probleme konkrete, ndryshe nga vendet e tjera, do të thotë që në 28 vende ato që janë prekur më shumë janë vendet që janë konsideruar më dobta. Dhe janë vendet në të cilat aksesi në politikat e Bashkimit Evropian dhe në fondet e Bashkimit Evropian e kanë keq përdorur për të mbijetuar politikisht. Pra kanë bërë politika populiste për të mbijetuar, nuk kanë bërë reformat e duhura në kohën e duhur, me vullnetin e duhur, me sakrificën e duhur, që të mund të eliminonin kriza. Kështu që është një element shumë i rëndësishëm dhe që duhet të shërbej për ne. Dëgjoj shpesh edhe tani që diskutohet për buxhetin, por dhe kur flasim për integrimin evropian, që thuhet që kemi këtë detyrim nga Bashkimi Evropian, kemi këtë detyrim nga FMN-ja. Në fakt janë detyrimet tona, por të cilat mund t'i përballojmë me një mirë qeverisje më të mirë. Cilat janë tiparet kryesore të një mirë qeverisje? Ky është një diskutim i cili nuk është, nuk është përfundimtar. Ajo që për studentët ka vlerë, që ne shpesh e përdorim me ju, nuk ka një kostum që uri mirë të gjithëve, nuk ka disa reforma standard që po të zbatohen në mënyrë fanatike japin të njëjtin rezultat. Ajo që ndryshon cilësinë e rezultatit është kredibiliteti, besimi që krijohet midis qeverisë dhe opinionit publik. Dhe për të arritur tek ai besim, duhet të flasim pasaj për integritetin, duhet të flasim për vlerat dhe duhet të flasim për kompetencat. Unë më pëlqen të jem në pjesën optimiste, pra të shoh gjysmën e godës plot,
sepse te gjysma e godës bosh, ne shqiptarët erdhi më shumë ujë sa pasaj derdhë. Pra çfarë kemi bërë mirë dhe dëgjojmë argument pse ne mund t'i përballojmë sfidat tona. Ajo që theksoi Ari ishte me vlerë që ato që bëjnë mirë në vendin tonë ndikon për të krijuar një mbështetje më të mirë që të eliminojmë të gjitha vonesat. Në qoftë se do ta studiojmë si ka etur Shqipëria në integrimin evropian, fatkeqësisht, edhe pse kemi pasur 3 avantazhe të rëndësishme. E para, nuk kemi konflikte etnike, që ka qenë në qendër të krizave në Ballkan. E dyta, nuk kemi konflikte fetare, që ka qenë në qendër të krizave në Ballkan. Dhe e treta, opinioni publik, jo vetëm liderët, por në përgjithësi opinioni publik është më i hapur, është më suportiv ndaj proceset të integrimit evropian. Megjithëse kemi pasur 3 avantazhe, ndoshta ndonjëherë është ajo që ne studiojmë në ekonomi, që kur mendon se i ka avantazhe të bësh më pak i kujdesshëm për përgjegjësitë, ne jemi vonuar më shumë se të gjithë vendet e tjera në procesin e integrimit evropian. Dhe për mua, edhe si lektor për politikat ekonomike të Bashkimit Evropian, është e vlefshme të ndaj me ju, që është në të njëjtin kontekst me parafolësit, atë që ministri i jashtëm francez, Schuman, deklaroi dhe që ka mbetur ai që ne na ndihmon në diskutimet tona për ta ulur debatin dhe për të rritur produktivitetin. Europa, thot Schuman, nuk do të ndërtohet në një ditë caktuar, nuk do të ndërtohet në bazë të një plani të vetëm, dhe më e rëndësishmja, Europa do të ndërtohet në bazë sukseseve që krijojnë solidaritetin de facto. Ne na duhet brenda vetvetes, brenda vendit, të arrijmë rezultate nëpërmjet mirëqeverisjes, që të krijohet solidariteti i nevojshëm edhe për sfidat që kemi, ku krizat kanë kostot e tyre afat shkurtra, pastaj përfitimet afat gjata, edhe për të eliminuar çdo vonesë të mëtejshme në procesin e integrimit evropian. Nëse mund të bëj një pyetje replik, po e quaj kështu. Një nga gjërat që dëgohet më shpesh është që politika shqiptare në përgjithësi, ndoshta për shkak të konfliktualitetit lartë, e ka vonuar integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ne jemi mbrapa ndoshta për shkak të politikës. Vini dakord ju me këtë shprehje? Unë jam pjesë e përgjegjësive që gjërat mund t'i bëni më mirë. Nuk janë vetëm pjesë e sukseseve, kështu që e pranoj, edhe ndjehemi deri diku në detyrim, edhe me studentët dhe në opinionin publik, disa gjëra mund t'i bëni më mirë, por disa gjëra valen nga ambienti i përgjithshëm shoqëror. Nëse do të shtoj këtu për t'i respektuar miq nga Hollanda me kredibilitetin e qeverisë, me që sapo u festua dhe 25 vjetori i rënies së murit Berlinit, kur ekspertët amerikanë erdhën për të parë vendet e Europës që ishin dëmtuar më shumë nga lufta, në vizitat që bën në Gjermani, në Francë dhe Itali, qeveritë në atë kohë për të krijuar optimizëm u tregonin gjërat e tyre më të mira. Dhe ata në kujtimin e tyre kishin lënë një shënim për takimin që kishin bërë me kryeministrin holandez asaj kohe, i cili tha na priti në shtëpinë e tij dhe na qerasi me një çaj. Ndryshe nga ata që na krijonin koncerte, na çojnë nëpër muzeume. Ne kuptuam që ky vend mund të kishte më shumë vullnet pozitiv për të përdorur më mirë fondet dhe i krijuar më shumë mundësi. Kohët e fundit televizionit shqiptare po japim për ditë kryeministrin holandez duke shkuar me bicikletë në punë. E kanë pjesë të kulturës, nuk e kanë pjesë të shfaqjes politike. Është vërtet. Okej. Ju falenderoj. Kjo ishte pyetja hyrëse për të dy të ftuarit në panelin tonë sotëm. Tani kemi një pjesë të dytë, gjatë cilës unë do të drejtoj të dyve një pyetje dhe secili nga zotërinj do t'ja përgjigjen e vet për të njëjtën pyetje dhe më pas ne do të marrim pyetje nga ju, ndaj unë dua t'ju ftoj që të dëgjoni me vëmendje dhe të filloni të ngrini pyetjet mundshme që mund t'u drejtoni zotërinjve pas pak. Atëherë pyetja është kjo. Karakteri përballë kompetencës. Cili nga këto është më i rëndësishëm për mirëqeverisjen? Thënë pak më gjerë, mund të jesh një njeri shumë i aftë në një fushë caktuar, qoftë kjo financë apo një fushë tjetër e komunikimit, por nëse ke cene karakteriale, kjo mund të jetë një dëm për vendin. Në të kundërtën gjithashtu, mund të jesh një karakter shumë i fortë, një karakter shumë i ndershëm, por i pa përgatitur, i pa, si thua, i pa arsimuar aq sa duhet apo në atë fushë specifike ku ty t'jep drejtimin. Pra, cila është më e rëndësishme? Karakteri apo kompetenca? Thank you. My answer on that can be very short. Character is much more important than competencies.
Përgjigjja ime për këtë mund të jetë shumë e shkurtër. Karakteri është shumë më i rëndësishëm se sa kompetenca. I give you one example. When one of the Eastern countries entered into the EU, I was one of the twinning team who have to check were they ready to enter the EU, yes or no. Kur një nga vendet lindore po hynte në Bashkimin Evropian, kam qenë pjesë e ekipit të binjakëzimit që do të bënin kontrollin nëse ata ishin gati për të hyrë në Bashkimin Evropian apo jo. And what in the twinning project was seen is 2 points. Civil servants were not always integer. Dhe ajo që pam në procesin e binjakëzimit ishin dy gjëra. E para, shërbëtorët civil në punësit pra nuk kishin integritet. And we've also seen that judges sometimes were corrupt. Dhe pam gjithashtu që gjykatësit ndonjëherë ishin të korruptuar. We have announced that to the European Commission. Ju tham këtë Komisionit Evropian. But it will be clear to you that at the end of the day there must be a decision taken. Can they enter, yes or no? And at the end of the day, the Commission decided that they could enter. Por e keni të qartë që në fund vendimi është bardhëzi, po ose jo, dhe në fund Komisioni Evropian mori vendimin që ata mund të futeshin. The country I'm talking about is more than 10 years a member state within the EU. Dhe vendi për cilin po flas tashmë ka mbi 10 vjet që është antar i Bashkimit Evropian. Until now, in the annual reports of the European Commission, I read that still there are civil servants corrupt and you cannot trust the judge in every case. Dhe ende lexoj në raportin vjetor të Bashkimit Evropian që ka në punës shërbëtor civil të korruptuar dhe nuk mund të kesh besë te gjykatësi në çdo çështje që vjen para gjykatës. And it's not to me to blame which country ever, but I want to point out, to make clear that it's so important that at the moment you enter the EU, you are correct, you are open. I've 7 points of good governance, but first of all, the translator must have some time, I understand. Prandaj dua të theksoj, nuk mund ta theksoj mjaftueshëm këtë që kur në momentin që hyn në Bashkimin Evropian të kesh të paktën 7 pika apo notën mbi 7 në mirëqeverisje. For the Netherlands, 7 main points are relevant for the question: is there a good governance, and especially good, not only governance, but it must be good governance, yes or no? And the first point is openness and integrity. Më falni, të plotësosh 7 pika pra për të patur mirëqeverisje dhe e para që kemi në Holland është të qeni të hapur dhe integriteti. Transparenca, ta themi, dhe integriteti. The second is participation, and the third one, appropriate contact with the public. E dyta është pjesëmarrja dhe e treta kontakti i duhur me publikun. The fourth point is effectiveness and efficiency. Pika e katërt përmban eficiencën dhe efektivitetin. The fifth one is legitimacy. E pesta është legitimiteti. The sixth, capacity for learning and self-improvement. E gjashta, kapaciteti për të mësuar dhe për vetë përmirësim. And the seventh one is accountability. Dhe e shtata është përgjegjësia. Having said that, it will be clear to you that my opinion is character. If you want to have this 7 point as a threat for your whole life, then at the end of the day, Albania will be very, very welcome. Welcome in the family. Dhe opinioni im pra në përmbledhje është që karakteri është më i rëndësishmi. Nëse do që këto 5 pika të jenë tema e gjithë jetës tënde nga fillimi në fund, atëherë do të dalësh mirë dhe pjesëmarrja në Bashkimin Evropian do të jetë e suksesshme. And my last remark in this field is that I didn't say that competencies are not relevant. Dhe fjalët e fundit për këtë temë apo për këtë ide është që nuk thash që kompetenca dhe aftësia janë të panevojshme apo pa kuptim. But the first one is character, the inner will to be correct, to be open, to be transparent.
por i pari është karakteri, vullneti i brendshëm që të kesh korrektësinë, që të jesh i hapur, që të jesh transparent. Okej, faleminderit. Zoti Malaj, është e njëjta pyetje, siç e dëgjuam nga përgjigjja e zotit Eijsden, është këto 7 pikat që Hollanda ka janë pikërisht 7 pikat që na duhen ne, duket. Megjithatë, në mendimin tuaj, karakteri apo kompetenca? Besoj që të dyja janë të rëndësishme, por sinergjia që krijohet është pak më e madhe. Një karakteri mirë prodhon një performancë më të mirë, ndërsa një karakteri jo i mirë ose i dobët, edhe nëse arrin një performancë e ka të përkohshme dhe nuk mbetet afatgjatë. Kështu që të dyja janë vitale thuhet në leadership. Sigurisht që është një proces, edhe ne kemi vite që lexojmë raportet tona të progresit, afërsisht është i njëjti problem në vlerat bazë për të bërë pjesë e një shoqërie, sigurisht që pjesa që ka të bëjë me integriteti, pjesa që ka të bëjë me faktin që duhet të jesh i ndershëm, duhet të jesh i hapur, duhet të jesh bashkëpunues, pjesa se çfarë vlera përfaqëson në vetvete dhe si i ndan ato me të tjerët, është shumë e rëndësishme për të arritur pasaj tek pjesa e kompetencës apo performancës. Pra thuhet që mund të ketë njerëz që kanë vlera shumë të mira, por nuk prodhojnë rezultate, dhe ata nuk janë të dobishëm për sfidat që ka vendi, ashtu sikurse mund të jetë njerëz që arrin rezultate, por nuk kanë vlerat e nevojshme, ose parakushtet e nevojshme të vlerave njerëzore, dhe si tillë rezultatet e tyre mund të jenë të arritura në kohë të shkurtër dhe nuk janë të qëndrueshme. Lidhur me sfidat që ka vendi, patjetër që po të shikojmë edhe zhvillimin ekonomik, vendet që kanë bërë përmbysjet e mëdha, ato krahasimet që bëhen midis dy Gjermanive, pra e njëjti kom, me të njëjtën kulturë, me të njëjtën histori, i ndarë përkohësisht vetëm me mur, arrin rezultate të ndryshme për shkak se në pjesën perëndimore bëhen reformat e nevojshme dhe lideshipi bazohet në parime dhe vlera më të plota, në pjesën tjetër bazohet kryesisht në ideologji. E njëjta gjë është analizuar edhe me dy Koret. Por nga ana tjetër krahasojmë me vendet midis tyre. Në 1945 Korea ishte shumë e dobët se Greqia. Në 2008 ata arritën që vetëm nga ato smart card që kemi ne në për celularët tanë, totali eksporti të smart card të Kores ishte më i madh se sa deficiti tregtar i Greqisë. Çfarë ndodhi? Investuar në leadership. Por ju si student duhet të keni qartë, jo vetëm në leadershipin politik. Në pjesën akademike, në pjesën e biznesit dhe pastaj edhe në pjesën. Duhet një sinergji me plot. A kemi ne disa arritje? Unë besoj se po. A janë më të mëdha sfidat? Sigurisht që sa më afër ti afrohesh Bashkimit Evropian, sa më afër ti afrohesh një komuniteti ku do të bëhesh pjesë, gjithmonë sfidat bëhen vështira. Mesazhi im për studentët është që çdo proces integrimi është dozim sovraniteti. Atëherë fillojeni nga vetja. Nëse do të bëni pjesë e një grupi më të madh, do dërgoni diçka nga sovraniteti juaj, do toleroni më shumë. Do bëni pjesë të njëjta qëllime, pjesë të njëjta objektive, pjesë të njëjtit përkushtim. Nëse do të bëni pjesë e institucione ndërkombëtar, që FMN-ja, që Banka Botërore, ne kemi negociuar gjatë me OBT-n me zonën Meksi, që Bashkimin Evropian, është proces që dorëzon një lloj sovraniteti dhe kjo kërkon pasaj që të kesh kapacitetet e nevojshme në çdo nivel, shoqëror, biznes, akademik dhe politik, që të maksimizosh përfitimet nga këto procese, të cilat nuk janë thjesht dhe kryesisht përfitime ekonomike, janë kryesisht përfitime nga standardet e reja që një vend aplikon në procesin e parafrimit me institucion të tillë siç është Bashkimi Evropian. Ato që përmendi Ari janë realisht vende të cilat Bashkimi Evropian i ka toleruar për të bërë pjesë e vendeve anëtare. Për etik nuk u përmendën emra vendesh, por ne e dim sepse ne, si thua, paguajmë ne një çmim për vonesat tona, po dhe për dështimin e tolerancës që Bashkimi Evropian bëri për Rumaninë dhe Bullgarinë. Ishte diskutime të mëdha, a duhet presim të plotësojmë detyrat e shtëpisë, apo t'i fusim brenda shtëpisë së vlerave, që ata të mund të ndihmojnë që t'i bëjnë më mirë reformat në administratën publike, në gjyqësor, në thjeshtimin e administratës, në luftën kundër korrupsionit. Fakti që ky approach, ky këndvështrimi i Bashkimit Evropian nuk dha rezultatin që duhet nga qeveritë që u mirëpritën të bëheshin vend e Bashkimit
të Bashkimit Evropian, pa I plotësuar tamam siç duheshin standardet. Jam I bindur që po të shikojmë në një raport që ka bërë Aris për Rumaninë e Bullgarinë do ketë më shumë pjesë kritike se sa mbështetëse, por ne si vend paguajmë një çmim I cili duhet marrë si qëndrim pozitiv. Të mos bëjmë të njëjtat gabime, sepse edhe po të na tolerojnë të futemi, në qoftë se nuk do I bëjmë reformat e duhura, nuk do marrim përfitimin që duam, I cili prapë theksoj nuk është thjesht dhe vetëm financiar. Faleminderit. Nëse mundem një koment të shkurtër, ndoshta mund të jepni dhe ju pastaj një koment tjetër mbi këtë. Këto pika, të cilat ai përmend, dhe ai fakt që jepet ku ti mund të hysh në Bashkimin Evropian dhe prapë të mos I zgjidhësh ato problemet e brendshme, është një farë mënyre, si thua, jo dekurajues, do të them, por diçka që të bën që të shikosh realitetin ashtu siç është. Pra, hyrja në Bashkimin Evropian edhe pse predikohet si fundi I tranzicionit apo fundi I halleve të lasheve të vendit, mund mos jetë kështu, mund vijojë që të ketë korrupsion, siç po dëgjojmë, edhe nëse do të ishim një vend I BE-s. Po pyetja që kam për ju është, kur formohet qeveria fundi që është formuar, në gjykimin tuaj, është marrë për bazë kompetenca apo karakteri më shumë, në zgjedhjet? Momenti I formimit është njëri moment, momenti më I vështirë është momenti I testimit. Po përgjithsisht të gjitha qeveritë që krijojnë ka nevojë për një dashamirësi edhe si paradhënie, në mënyrë që ata të ndihmojnë të bëjnë këtë përputhje midis përzgjedhjes bazuar në integritetin dhe kompetencës bazuar në rezultatet. I gjithë ky është një proces verifikues që gjithë secili që merr një mandat publik duhet ta ndesi përgjegjësitë ndaj vendit të tij. Faleminderit. Atëherë do të kalojmë tek pyetja e dytë që kemi për këtë forum. Unë do të shkoj edhe një herë tek zoti Arie van Eijsden. Pyetja është: cilat janë vlerat europiane të një udhëheqësi, të leadershipit? Pra, cilat janë vlerat europiane? Kur flasim për Bashkimin Evropian, kam përshtypjen që do të kemi rrahur pak te kjo deri tani, por nëse do të thoshim që këto janë vlerat europiane, këto janë vlerat tek cilat Shqipëria ka nevojë që të arrijë, cilat janë këto? It's a little bit a difficult question, and I'll explain you why. For the values of a leader are the same I mentioned before, but I understand your question in this way, that you will hear from me how to survive within Europe as a leader. Është pak pyetje e vështirë dhe do ta shpjegoj pse. I kam thënë në një farë mënyre tashmë përgjigjen time edhe për këtë, por nëse e kuptoj pyetjen si duhet, cilat janë vlerat, ato gjëra që duhet kesh që të mbijetosh në Europë si një udhëheqës? And there are two major remarks. The first remark I want to make is for where is a country standing for example, UK has to pay 2 billion pounds extra. Kam dy gjëra kryesore për të thënë, dhe e para ka të bëjë me ku qëndron apo përse qëndron një vend, dhe si shembull Mbretëria e Bashkuar duhet paguaj 2 miliard pound më tepër, çfarë? And probably you know that in the UK there's the United Kingdom Independent Party and they do not like Europe, they hate it. Dhe besoj se e dini që ka në Mbretërinë e Bashkuar një parti që ka emrin Partia për Pavarësinë dhe atyre s'ju pëlqen fare Europa, e urrejnë Europën. So at the moment that Mr. Cameron has heard that he has to pay 2 billion extra pounds to Europe, kështu që në momentin që zoti Cameron, kryeministri, dëgjon që duhet paguaj 2 miliard pound më tepër Europës, for all cameras of the whole world, he became upset. He never should pay this idiot amount. That kind of words he used there, it's terrible. Dhe të gjithë reaguan në një formë që mund ta shihni në gjithë televizionet, nuk mund ta paguaj, nuk duhet ta paguaj kur këtë shumë idiotike, pikërisht me kjo gjuhë po përdorej. Yet a politician unworthy attitude at this moment. Pardon me, can you repeat that? For a politician, it is an unworthy. Ishte Cameron që përdori fjalën kjo shumë idiotë në fakt, dhe ai vet.
Edhe s'është e denjë për këtë si politikan. Ajo gjë. Thanks for the explanation. But at the end of the day, they pay the 2 billion pound. Por në fund të fundit e paguan 2 miliard poundet. And at the moment that Cameron was complaining for all the cameras of the world that he never should pay this 2 billion, then he was a good leader for the UK. Dhe në momentin që ai po ankoi në sy të gjithë botës që nuk duhet të kishte detyrimin për ta paguar këtë 2 miliardë, ai u quajt një udhëheqës i mirë në sytë e popullit vet. But ladies and gentlemen, it was really a bloody shame to Europe that he did so. Por zonja dhe zotrin, duhet t'ju them që ishte vërtet një turp i rënd për Europën që ai e bëri kështu. This kind of behavior we cannot accept. Një sjellje të tillë nuk mund ta pranojmë. But probably he's a good leader for the UK, Por ndoshta është udhëheqës i mirë për brenda Mbretërisë Bashkuar, but he's a very bad leader for Europe. por është një udhëheqës i keq për Europën. And beside, another person I want to introduce is Angela Merkel. Një person tjetër që dua të prezantoj këtu është Angela Merkel. She's a woman still going strong. Ajo është një grua që vazhdon të ecë përpara fort. She doesn't promise things that she cannot make through. Ajo nuk premton gjëra që nuk i sjell dot. And if there is a bad message, she is the woman who tells that bad message, also to her own people, also to her own party. Dhe nëse ka diçka negative për të thënë apo një mesazh të keq për të dhënë, është ajo vetë që e jep këtë mesazh për popullin e saj dhe për partinë e saj. And that's the answer on my question. A good leader, in my opinion, for Europe is people who are trustworthy, who are correct, also open, tell the whole story, not a part of it. Dhe kjo është përgjigjja ime për pyetjen, pra një udhëheqës i mirë në perspektivën europiane është ai që e meriton besimin, që është i hapur, që thot të gjithë të vërtetën dhe jo vetëm pjesën që i intereson. A very small remark about the Dutch situation at this moment. Një reagim të vogël për situatën e Hollandës në këtë moment. Don't write it down in your journals, for then I become Mos i bani shënim këto, nuk e pranoj më vonë. But the socialists in the Netherlands are part of our government at this moment. Por socialistët në qeverinë tonë janë në vendin tonë janë pjesë e qeverisë në këtë moment. And they're working together with the liberals. Dhe po bashkëpunojnë me liberalët. And that's not a good marriage, if you understand what I mean. Dhe nuk është martesë e mirë nëse e kuptoni ç'do të them. And what you see at this moment is that the liberals are doing well. Dhe ajo që shihni në këtë çast është që liberalët po ecin mirë. But the socialists have forgotten the group with the lowest income in the Netherlands. Por socialistët e kanë harruar grupin me të ardhurat më të ulta në Hollandë. And in the beginning of next year we have new elections. Dhe në fillim të vitit tjetër kemi zgjedhje të reja. So it become a big problem for the socialists to revive. Dhe do të jetë një problem i madh për socialistët në atë ballafaqje. And that's the point. How do you communicate with the people who elected you? That's the case. Dhe kjo është një pika kyçe, pra si komunikon me njerëzit që të zgjodhen. But it will be clear to you that's my private opinion and that's not the opinion of the Ministry of Finance. Po që të jetë e qartë, pra ky është opinioni im personal dhe jo opinioni i Ministrisë së Financave ku punoj. But important to tell the whole story. That's the point that I want to make. Po është e rëndësishme që të thuash të gjithë historinë, të gjithë të vërtetën, këtë doja të vija duke. Thank you, Ari. Nga sa duket kjo smundja e harresës është përhapet gjithandej. Po me ata që të zgjedhin. Po gjithsesi, populizmi jo njëra nga vlerat e mira për Bashkimin Evropian, nga sa duket. Zoti Malaj. Nuk do ta vazhdoj aty ku e la Ari. Megjithëse Olti është dhe mund mbaj shnime për shqiptari majorantus. Por duar të theksoj e para që ne jemi të qartë që perspektiva jonë është perspektiva europiane, e cila fillon nga vetvetja, nga bashkëpunimi rajonal si parakusht, pastaj tek ai europian. E dyta duhet bëhemi gati
në kuptimin e mirë të fjalës, për të investuar tek ata që do të marrin pjesë në institucionet e Bashkimit Evropian. Që tani duhet kemi kuota, se e kemi marrë statusin e vendit kandidat, që më shumë shqiptar të mund të promovohen, të bëhen pjesë e administratës së institucioneve të Bashkimit Evropian, që të mësojnë duke punuar përveç librave. Po të flasim për vlerat e veçanta, që tani pa u bërë vend i Bashkimit Evropian, lideshipi duhet jetë i orientuar nga vlerat dhe prioritetet. Çka do të thotë që shpesh do na duhet të bëjë një trade-off midis atyre që mund të jenë prioritete kombëtare që na garantojnë një fitore elektorale dhe atyre që janë prioritete për të plotësuar parakushtet për integrimin evropian. Dhe këtu është element leadershipi. Sigurisht që në politikë thuhet që politikanët e këqij zgjedhin njerëzit e mirë, presi ata që nuk votojnë. Sigurisht që dim që demokracia në thelb është pjesëmarrje, kështu që secili ka mundësi të kontribuojë që ne të vetë përgatitemi me ato vlera që na duhen. Nëse pretendojmë se do të bëhemi pjesë e Bashkimit Evropian, duhet mendojmë, duhet veprojmë, duhet bëjmë kompromiset e nevojshme, siç ata i kanë bërë që kanë arritur deri në këtë ditë, që nga 26 vende janë 28, dhe sot është tregu më i madh me 503 milion banor, me të ardha për GDP në nivelin e dytë në nivel botëror, dhe që ka ecur ndërmjet dy procese, thellimin e integrimit dhe zgjerimit. Duhet kemi parasysh që përgjithësisht si lider i vendit tonë me një këndvështrim evropian dhe më vonë përfaqësuesi i vendit tonë në institucionet evropiana të largon gjithnjë më tepër nga ideja që do ta bëj këtë gjë sepse kjo duhet sot dhe më jep këtë votë. Është parim bazë që nëse merr statusin e punonjësit të administratës apo statusin e përfaqësimit politik në institucionet evropiane, e ke harruar nacionalitetin. Kur të votosh, kur të miratosh ligjet e reja, kur të kërkosh llogari për të kontrolluar plotësimin e kushteve nga statusi i një punonjësi apo një politikani në institucionet evropiane, do ta bësh gjithmonë atë në varësi me standardet që kërkohen në procesin e integrimit evropian. Është shumë e rëndësishme në leadership për të ndarë presionin për rezultate të shkurtra me përgjegjësinë që ke për të bërë reformat e duhura. Kështu që mund të thoshe që testi i madh për leadershipin evropian është a del dot mbi vetveten, a e pranon ta paguash një kosto të përkohshme, apo do të jesh gjithmonë në presionin e mbijetesës. Kështu që në këtë aspekt leadershipi, edhe leadershipi i vendit tonë, edhe historia e tranzicionit tonë, tregon që shpeshherë jemi gjënë përballë ambicieve për të fituar, ndodhemi përballë reformave që lihen në mes, ndodhemi përballë zhgënjimi në rritje që duket pasaj në pjesëmarrje më të vogël, ajo që ndodhi në zgjedhjet e fundit të Bashkimit Evropian, rritja e euroskeptikëve, pjesëmarrja ishte afërsisht në të njëjtin nivel, ishte çmimi që paguam për mënyrën se si u qeverisën vendet e veçanta, po pse jo edhe kredibiliteti dëmtuar i Bashkimit Evropian në atë që quhet deficit demokratik. Largimin e vendimarrjes nga niveli konkret i njerëzve, deleguar në institucione të cilat bëhen burokratike. Bashkimi Evropian vendos 80% të rregullave se si duhet funksionojë ky treg unik dhe ka një buxhet që është 1.2% e GDP-s. Okay. May I add something? What's that? Can I add something? Yes, sure, absolutely. For me, as a candidate member state, it's very important that political leaders manage the expectations of entering into EU to the people who elected them. Nga pikpamja ime për ju si vend kandidat, është shumë e rëndësishëm që udhëheqësit e vendit të menaxhojnë pritshmëritë e popullit nga hyrja apo në lidhje me hyrjen në Bashkimin Evropian. Don't promise things that that you never can give them. Mos premtoj gjëra që nuk mund t'ju japësh kurrë. Okay. Unë dua që të vazhdojmë të ndalemi edhe pak më gjatë këtu. So it seems to be a trade-off between sometimes, making the tough reforms or saving and conserving that popularity and that vote, in the upcoming elections. Sometimes if you become unpopular enough in your own country, then you can't be in office to continue those reforms. So it's a bit of a trade-off. How would you remark on that? Can you more specify what you want to know from me?
But it seems sometimes that whether you are going to be popular in your own country with your own voters so they can stay in office, or you can be tough and open, and of good character and risk to lose. Yes, it's quite simple. As a civil servant, you advise your minister always to be honest, open, transparent. But that's the reason I'm not a politician. I am not only in my municipality, so forget it. But at the Ministry of Finance, I'm open, correct, transparent and trustworthy. Atëherë pyetja ishte, duket pra sikur kemi një farë balance që duhet gjesh midis, nëse ti bën reformën, bën gjën e duhur për të ardhmen e popullit, sakrifikon votën tani dhe rrezikon mos të rizgjidhesh edhe nuk e vazhdon dot reformën sepse nuk je më në udhëheqje, por nga ana tjetër duhet të shërbesh pra njërit ka apo tjetrit ku e gjen ekuilibrin. Dhe Ari përgjigjet, unë si këshillues, si në punës, si shërbëtor civil, i them ministrit tim që gjithmonë duhet jetë i hapur, i ndershëm, i sinqert, të thoj gjithçka, por prandaj nuk jam unë politikan. And saying that, it's up to politicians to repack this message and to present it to the people who elected them. Është detyra e politikanit që ta rirregulloj këtë mesazh dhe ta paraqes në formën e duhur që do të kuptohet nga njerëzit që i zgjodhen. So I want to clarify this. Civil servants only have to make clear to the real leaders what the real message is, and they transfer it in a message to the people in the country. Pra dua të bëj të qartë që në punë si shërbëtori civil ka për detyrë vetëm ta bëj shumë të qartë ndaj udhëheqësve, cilat janë faktet, situatat, rrjedhorat, gjykimi i tyre, dhe pastaj detyra e politikanëve është që të komunikojnë me vendin. And my experience is that a lot of politicians has a very short-term remembrance Dhe në përvojën time, shumë politikanë kanë kujtesën shumë të shkurtër për disa çështje. So, look at Mr. Cameron. Siç tham zotin Cameron. Within a fortnight, you forget the whole message. Pa u mbush 2 javësh, harroj komplet mesazhin që kishte më përpara. okay. So integrity must be stubborn as well then. Është kokfort integriteti, duhet të jesh me integritet dhe kokfort në të. Dua të drejtoj të njëjtën pyetje zoti Malaj Ish pak, por bashkë me këtë, bashkë me përgjegjësinë e të kryerjes së reformave jo popullore dhe balancës që të arrish të rizgjidhesh në zyrë, doja t'ju shtoja pastaj edhe mbi modelin shqiptar qeverisjes, se folëm pak për modelin europian qeverisjes, por cili ka qenë në çelek shekulli modeli shqiptar i qeverisjes, cilë kanë qenë disa vlera të spikatura, po themin, në leadership tu tek ne? Unë besoj që disa reforma i kemi bërë edhe në kushte kur kemi pas vështirësi. Ndoshta ndaj me ju eksperiencën e vitit 1997, përgjithsisht u them studentëve që kur jap një slide ose një të dhënë që duket pesimiste, nuk e jam për të ruajtur në kujtesën tuaj atë që ka ndodhur, po për të gjetur arsye për optimizëm. Dhe në fakt në vitin 1997 ne importuam diçka historike nga Holanda. Importuam historinë e skema piramidale me tulipanët. Fatkeqësisht situata arriti në përmasa të paimagjinueshme për shkak të sepse njerëzit humbën kredibilitetin tek besimin te qeveria dhe qeveria humbi kredibilitetin tek njerëzit. Nuk ka ndodhur në historinë e skema piramidale që 60% e popullatës të investoj parat në skema piramidale dhe skemat piramidale të arrin 50% të GDP-s. Unë do të thoshja atë merakun e pritshmërive, kur ne kemi komunikuar në atë kohë me opinionin publik, i kemi thënë kjo është një fatkeqësi, ndodhi tani po lëmë një pjesë në analizës dhe të bëhet ajo më vonë, përballë ne si qeveri është shpërbërja sa më parë skema piramidale dhe arritja e një marrëveshje me institucione ndërkombëtare për një program që do të certifikohej prej tyre. Mbaj mend edhe më vonë ma kam thënë që nato 2 ishte të merr, kam dalë një ditë televizor ashtu me shpejt dhe i kam thënë qytetarëve, ju lutem, kjo që po ndodh, po shkruani magazinat, po shkruani dyqane, është kosto që do pagojmë ne të gjithë, dhe do dalë vetëm nga taksat, nuk ka të dhënë tjetër.
Ishte diçka e thënë në mënyrë të shpejtë, pa në një ekspertizë, pa në një nga ta speech writers, pa në një ekspert marrëdhënie publike, po ishte diçka që duhet thënë atë kohë. Dhe ndoshta në momentet e caktuara, mesazhet e caktuara, të thënë me sinqeritet, pa u lodhur për ta zbukuruar fjalën, pa u lodhur për ta bërë fjalën pa kuptueshme të njerëzit. Unë si politikan jam shumë i njohur në vendin me banorët e vendit tim, me shqiptarët, i vlerësoj që janë të mençur, janë tolerantë, të mirë kuptojnë, dhe duhet i respektojnë. Dhe po ta ndash si qeveritar një problem me ta, por ata të kenë besim, është shumë i rëndësishëm kredibiliteti. Në mënyrë figurative, me qenë ekonomist, kredibiliteti është si një llogari kursimesh. Në qoftë se çdo ditë secili prej jush se von diçka në llogarinë e tij të kredibilitetit publik, ai ka mundësitë në momentet vështira, e para ta përdor atë plotësisht në funksionin e tij publik, ose dhe në qoftë se një gjë nuk e bën mirë, njerëzit për shkak të atij pozicioni, kredibiliteti që ai ka krijuar, e besojnë dhe tolerojnë për ta qenë mbështetës të një reforme. Kështu që besoj që sfidat që kemi ne përpara është që sigurisht qeverit kanë rotacionet e tyre, disa herë janë koalicione të cilat është mirë të qartësojnë detyrimet me njëra tjetrën. Koalicionet nuk ka pse të fokusohen vetëm në ndarjen e vendet punës dhe cilësia e administratës publike të përkeqësohet, pasi nuk mund të bëhet, ajo që tha kolegu është e vërtet, nëse ka një mekanizëm që do të na ndihmojë të bëjmë gjërat më mirë, është administrata publike, sepse ajo do të më qëndrueshëm politikanët do lëvizin. Se si krijohet ajo, ka të bëjë me faktin se si zgjidhen ata që na përfaqësojnë në nivel administrativ, në nivel të lartë, çfarë profili publik kanë, çfarë profili profesional kanë, çfarë kredibiliteti krijojnë kur komunikojnë drejt për drejt me punonjësit e tyre, kur folën për dy vlerat kryesore, integritetin dhe kompetencat. Prandaj një nga cilësitë kryesore me të cilat matet një lider i mirë është të punojë në ekip, të krijojë ekipin, aty ku vlerat bashkohen me performancën profesionale. Tim në kuptimin më të thjeshtë të fjalës është të gjithë së bashku arrin më shumë, veç e veç nuk e plotësojmë dot njëri tjetrin. Kështu që besoj që ne sfidat na bëhen më të vështira, prandaj është më domosdoshme që të përdorim të gjitha burimet. Ka debat qeveri e madhe, qeveri e vogël apo qeveri efektive. Ka debat qeveri e madhe apo shoqëri e madhe. Ari ka mbajtur një leksion të jashtëzakonshëm në Malë të Zi me të rinj nga rajoni, ku ka folur për vlerat se si krijohet lideshipi, çfarë janë faktorët kryesor social që ndihmojnë në kultivimin e leadershipit tek një individ, tek një shoqëri, tek një kom dhe nivel europian. Dhe unë besoj do na jap lejen që ne ta shpërndajmë me të gjithë studentët. Okay. I just asked to be something. Të mirë. Ne shqiptarët më shpejt se jemi shumë të vonuar në gjëra që duan darim. Atëherë, përpara se do ta hapim diskutimin në 2 minuta për gjithë ju dhe pyetjet tuaja, vetëm se doja që më parë në një mënyrë shumë koncize dhe shumë të shkurtër bëj edhe pyetjen e fundit që un kam këtu. Është një pyetje nga ato që quhen barrezi po ose jo. Pyetja është: si mendoni se ndikon ekonomia në përcaktimin apo ngritjen apo rrëzimin e vlerave të një udhëheqësi? Me fjalë tjera, a është më e lehtë për qenë i ndershëm, korrekt dhe me integritet në një vend të pasur ku gjërat shkojnë mirë, dhe a është më e lehtë për të tunduar e për të rënë në korrupsion në një vend ku ekonomia është e dobët dhe ligji jo funksional? I can be very clear about it. There is no distinction, and I've seen a lot of examples in other countries, but also in the Netherlands, people who enrich themselves extremely are be found in poor countries and in very rich countries. And what you, for example, see in the US, but also in the western part of Europe, people who are extremely rich never have sufficient. They always want more money, more money, more money. A lot of people in this world are so extremely money driven that they will sell their wife if they can earn money with it. Really, the most obvious things. I've met so many situations that is
That's the privilege of my job. I've seen so much, so very much. Let me translate that. One thing for me. Oh, sorry. Të pjesë e kuptoj të gjithë. Atër, dua të jem jashtëzakonisht I qartë dhe unë do ta shkurtoj çik me që shumica e kuptoni pak anglisht, po për të siguruar që nuk ka as pak tallim vendi pasur apo I varfër, ekonomia apo ecën mirë apo keq, njoh njerëz që janë pasuruar nëpërmjet pushtetit jashtëzakonisht dhe të kalojmë në aspektin tjetër, ata që kanë shumë para dhe dëshirojnë para nuk njohin mas që kaq mjafton, janë gati të shesin edhe njerëz të shtëpisë. Ta vetëm gruan, po unë di që shesin dhe kalamaj. Veç gruan. Atë japi falas. Due to the crisis, we've seen a lot of situations in which people became from rich very poor, but also during the crisis, a lot of people enriched it themselves more and more. And in the Netherlands, we have a lot of books about the banking industry in the Netherlands, for example. And big earners earning more than 20 million per year do not earn sufficient. They always want more. So my experience is it doesn't matter your country is poor or rich, people are wrong or they are okay, and it is really you inner me that's important. So we come back to character. Yes, absolutely. For me that's the main issue. Edhe unë jam 100% dakord. E para duhet të theksoj që ne nuk jemi të korruptuar se jemi të varfër, por jemi të varfër se kemi shkallë të lartë korrupsioni. Kështu që zgjidhja fillon nga lufta kundër korrupsionit. Të gjitha indekset që shikoni, qoftë ai perceptimi të korrupsionit, qoftë ai mirëqeverisjes, qoftë ai lirisë ekonomike, kanë një lidhje të fortë midis mirëqeverisjes dhe rezultate konkrete. Dhe një nga elementet kryesorë të mirëqeverisjes është integriteti. Dhe një nga testet më të mëdha që I bëhet integritetit është se sa mund të rezistosh atij presionit shoqëror, familjar, të biznesit, që një mandat publik ta keq përdorësh për një përfitim personal. Lidhur me kufit, po ne përdorim një slide me studentët për krizën globale, ka një lidhje të fortë midis bonuse që menin menaxherët e institucioneve financiare që nga Wall Streeti, sa më shumë ato rriteshit, aq më e madhe bëj kriza. Kështu që është një korelacion që tregon lidhje negative midis asaj që quhet grid, babëzisë dhe kostot që paguajnë dështimi I institucioneve private që I njekton krizën dhe të institucionet publike. Faleminderit. Okej, jemi fix me kohën. Shikoj që ka duar që ngrihen, vajza aty që jepi. Unë jam Milena, studente e vitit 3 Economics dhe kisha një pyetje për zotin Van Eijsden. So, you, sir, made it clear that the character, the inner will for transparency and honesty is the key to become a member of EU. So my question for you is, how do you define the character of Albania? Thank you. E pyetën si auditus ndërkombëtar. Me qenë se karakteri është jashtëzakonisht I rëndësishëm për pjesëmarrjen në Bashkimin Evropian, si e përcaktoni apo përkufizoni karakterin shqiptar, ishte pyetja. The first point that I want to make is that I've mentioned some conditions that must be met before entering the EU, but I will clarify one thing, not all conditions must be fully met for 100%. That's the first point I want to make. Otherwise, even the Netherlands wouldn't be part of the EU. So sqarimi I parë që dua të jap është që janë një seri kushtesh që duhet plotësohen për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian, por jo të gjitha duhet plotësohen 100%. Përndryshe ndoshta dhe Holanda nuk do të ishte antare. But I will be honest, I have not a very clear view on Albania, but what did I do? This summer we stayed in Montenegro, we had a summer course. I have looked on the internet and I have looked at the site of the European Union, and I've seen some reports regarding corruption, but also problems with black and grey economy. I didn't want to mention that before, for I want to be correct here.
you are my host, so my position is not the position of some guy who criticizes Albania. But Okay. let me finalize it by saying you have some problems. Dua të them që nuk kam një pamje shumë të qartë për Shqipërinë, sepse nuk e kam studiuar në mënyrë specifike, por në përgatitje për takimin që kishim në Maltëzi këtë verë dhe në këtë vizitë kam parë çfarë thuhet në informacionin e Parlamentit Evropian dhe të tjera, dhe përmbledhja e shkurtër është i keni ca probleme, nuk dua të zgjatem sepse nuk dua të fyej zotin e shtëpisë, po i keni ca probleme. Zoti të shtëpisë në kupton sallën, jo individët. Hello to everyone. My name is Flogirta Krype. I have finished studying in Germany, in Berlin, for strategic marketing, and right now I'm studying finance accounting here in Albania. I will make you the same question I did to the ambassador of Netherlands here in Albania just like some months ago, but I never get an answer back. We are well informed that Albania needs and wants to be part of European Union because we have a lot of problems the European Union can help us. Why does the European Union need Albania? What can we give to European Union? Pyetja nga studentja që ka studiuar në Gjermani dhe tani është bashkë studente me ju këtu në fakultet, është e dim shumë mirë që Shqipëria ka nevojë për BE-n, por pjesën tjetër, çfarë i duhet Bashkimit Evropian nga Shqipëria? Pse kanë ata nevojë për ne? The EU needs Albania before we want to enlarge markets. And enlarging markets is not only good for Albania, it's also good for the rest of Europe. That's the reason why Croatia is a part of the EU, and for Bulgaria and Romania, I can say it's the same. And be aware about the fact, but you know much more about that. Enlarging markets is so relevant, and remove the thresholds between countries from an economic point of view, and you will realize that it's good not only for Albania but also for the whole Europe. And you know that the Netherlands are a huge investor in a lot of countries in Europe. So I told you, welcome to the family. Okay. So domethënë është zgjerim tregjesh për ta kuptuar dhe një përgjigje shumë e ndeshme, duhen zgjeruar tregjet sepse kanë arsye ekonomike. Kemi atë djalin atje që po pret, marrim atë pas pak. Po zoti Malaj ka diçka për shtuar në lidhje me këtë pyetje. Shumë pak për një përgjigje për studentën tonë. E para duhet keni parasysh që Bashkimi Evropian nuk është bashkim vendesh të pasura. E dyta ishte një projekt i cili realisht duku konfliktet dhe luftrat, dhe Europa nuk mund ta mbajë këtë vlerë brenda një pjese të saj. Ajo që ndodh me zgjerimin është që Europa e bashkuar të përputhet me gjeografinë e Europës si kontinent, ta eksportoj filozofinë e bashkëpunimit dhe integrimit evropian për të zhdukur rrënjët e konflikteve dhe të luftra dhe për të krijuar paqe dhe stabilitet. Dhe është obliguese ndaj Bashkimit Evropian që ta eksportojë këtë vlerë sa më shumë. Prandaj duhet Shqipëria dhe Ballkani. Bashkimi Evropian, si ekonomistët duhet ta dini, me që keni studiuar në Gjermani, është bërë duke u zgjeruar, është bërë më i varfër, por është bërë më i madh dhe është bërë fuqi globale duke u zgjeruar, jo duke u mbyllur me vetveten, nga 6 në 28 vende. Okej. Do vazhdoj ky proces pafundësisht. E kanë bërë fuqi globale. Okej, fillo me emrin. Ne bjem dakord që jemi dakord. Përshëndetje, emri im është Dafina Peci, presidente e Kongresit Rinor. Dua të falenderoj panelistët, kolegën tonë Serenën dhe gjithë pjesëmarrësit për këto orë reflektimi sot këtu. Kisha një koment për zotin Van Eijsden te koncepti i familjes që përmendin fillim. Mu duk koncept vërtet i gjetur se familja është habitati i parë ku ne fitojmë aftësitë e përshtatjes, mirë po fakt mbetet që ne familje nuk e zgjedhim asnjëherë. Ne jemi deri diku moralisht të detyruar të përshtatemi, të zhvillohemi aty dhe të qëndrojmë besnik disa parimeve. Dhe me këtë duhet ta lidh edhe çështjen e Bashkimit Evropian. Nuk duhet të harrojmë asnjëherë si u krijua Bashkimi Evropian, çfarë prapavije kishte, sa ndryshoi në formatin e vet dhe mënyrën se si funksionon, dhe nuk duhet të harrojmë se ka dhe euroskeptik me argumente mjaft forta. Ndërsa pyetjen do doja t'ja drejtoja zotit Malaj, ka të bëjë me qeverisjen dhe me politikat publike. Ne dim mjaft mirë që politikat publike në një farë mënyre
garantojnë zhvillimin, janë imazhi i qeverisë, por gjithashtu sigurojnë dhe popularitetin. Këto politika publike në kontekstin shqiptar duhet të jenë në përshtatje me kulturën tonë politike dhe kriteri vetëm duhet të jetë zhvillimi, apo duhet të ketë një qasje që i afron këto politika publike me standardet ku ne duam të arrijmë. Se ne dim mjaft mirë që kultura jonë politike është disi e veçantë dhe përshtatja jonë me standardet nuk është fort e lehtë. Faleminderit. Pyetja është për ju. A kishte thësh koment lidhe me familjen? Besoj që ka interes që Ari ta sqarojë, se është një nga shtyllat në të cilët ndikohet cilësia e lideshipit në integritetin e tij, mënyra se si familja investon për ta edukuar, për ta mbështetur, për ta suportuar çdo njeri në ambicet e tija arsimore, se jo dhe ambicie për të bërë lider. Yes, first of all, I want to apologize. I didn't look at you, but you were standing, and beside you was that terrible light there. So when you were standing, I was blind. And now the question was about the role of family, about integrity. The integrity. Yes. How many time do you have? No, it's very specific. Mund të flasësh shumë gjatë, prandaj sa kohë keni? You mentioned what I did before, welcoming the family, and it really has to do, when you talk about the family, it's about not to cheat each other, and also the honor of the family. And that's a very important point for us. For last decade, you get the idea from the EU that they are a kind of quarreling family together, and what I want, sorry. Ju thash më parë mirë se erdhët në familje, por duhet kujtojmë që brenda familjes nuk ja hedhim njëri tjetrit, dhe një gjë shumë e rëndësishme është nderi i familjes për cilit bashkëpunojmë. Kur shikon BE-n, krijon përshtypjen që kemi një familje që janë çik në grindje me njëri tjetrin. And about integrity, I can be very short. Integrity has a very high standard, and a lot of countries think that you can a little bit integer. But that's not true. It's just the same with to be pregnant or not. You cannot be a little bit pregnant. You are pregnant or you are not. And that's the same with integrity. You have to be the standards of integrity has be fulfilled for 100% and not for a part. Dhe për integritetin do t'i bie shumë shkurt, shumë vende mendojnë se mbase mund ta bësh deri diku këtë integritetin, por është çik si punë e shtatzanis. Nuk mund të jesh pak ose shumë, ose je ose s'je. Prandaj duhet ta kapim integritetin 100% dhe ta kemi parësor. Përshëndetje, quhem Andi tani dhe kam mbaruar bachelor filozofi. Desha të bëja një pyetje zotit Van, lidhur me këtu në Shqipëri ekziston një diferencë shumë e madhe dhe një distancë shumë e madhe midis politikbërjes, administratës dhe personave që realisht ka nevojë të marrin nga ato politika dhe të vjelin të mirat si qytetar nga ato politika. Çfarë mendonin se mund të na ofrojë dhe mund të na mësojë eksperjenca europiane për këtë gjë? Well, I told you about my participation in a twinning project, and what we do during the twinning period is that we assist the countries by solving the problems that you mentioned. For you're right, often there is a huge gap between the policymakers and the people who have to do the job. Let me translate so far. Yes, sorry. Përmenda më përpara procesin e binjakëzimit, dhe një gjë që bëjmë gjatë këtij procesi është të zgjidhim pikërisht këto probleme, pra që ju hasni, se si ti afrojmë mënyrën e funksionimit të këtyre proceseve me proceset europiane. And my own experience, I'm working at the Ministry of Finance, I told you, but we have a very flat organization, and everybody who has to tell something to the Minister of the Secretary of State has the entrance to him, and then you together talk about how to realize the plans they have. And we check it. A lot of people make plans and never check, did we do the things that we intended to do. But it's very important every year check what the plans were and what we've done last year. And
checks and balances, it's a very known issue. Në përvojën time personale në Ministrinë e Financës në Holland, ne kemi një organizat pa nivele të tepërta raportimi, pra pa distancë të madhe midis në punësit më të ulët dhe ministrit. Dhe kushdo që ka një kontribut që ndikon në punën e ministrit e ka derën e hapur atje dhe mund të diskutojnë ball për ball gjërat që preken, politikat që preken aty dhe të vendosin se si do t'i bëjmë këto sa më mirë. Dhe kthehet përsëri tek sinqeriteti, bashkëpunimi, integriteti. E më pak burokraci ndoshta edhe më pak formë piramide. Po dhe jap zotit Malaj fjalën për të adresuar një pyetje që mbeti disi pa përgjigje. Edhe unë pa shumë dritë po rezistova, kur kolegja bëri pyetje. Nëse do ta vazhdojmë me të njëjtën metaforë, ne kemi vite që bashkëtojmë Europën, ne jemi vend evropian, nuk është një fat, ne jemi shumë afër të gjitha kryeqendrave. Tani nga një vend evropian ne duhet të bëhemi pjesë e Bashkimit Evropian, dhe ky është hobi cilësor. Po të vazhdoni me shtatzanim, besoj që Shqipëria ka mbetur shtatzan me projektin e Bashkimit Evropian pas marrjes së statusit të vendit kandidat. Ajo ka qenë vizita që ka konfirmuar shtatzanin. Tani puna është rritja e shëndetit të fëmijës, as mos jetë shtatanik, por të jetë sa më i shëndetshëm në ditën që ai do dalë në jetë. Fatkeqësisht nuk zgjat 9 muaj. Qenie të ndryshme kanë faza të ndryshme të shtatzanisë. Okej, zonja Meksi tani me një pyetje apo koment? Në qoftë se doni, jam pak më gjatë se sa vetëm një pyetje. Let me first thank the organizer for this very, very important organization and the fact that you have organized it in our faculty, because students are the future European generation and they should know more and very deeply what European integration represents. That's why now I would like to ask you for 2 questions, but for the sake of the students, it's better to say it in English and in Albania. And in case you need to be translated, I can translate it, but we have an excellent interpreter. Duke patur parasysh eksperiencën e gjatë në proceset e integrimit, besoj që është shumë e rëndësishme në radhë parë të ndaj me Bashkimin Evropian vlerën e integritetit, të besimit, të përgjegjshmërisë dhe shumë të transparencës. Janë këto vlera që e bëjnë procesin e integrimit më të shpejt për ne, e bëjnë të ndërgjegjshëm ju, gjeneratën europiane, sa e thellë duhet jetë dia për të arritur pikrisht atë stacion që është Bashkimi Evropian. Nga një research i fundit, që unë së bashku me një studente që e drejtoi të doktoraturës kemi bërë për këtë proces, në aspektin ekonomik, ne të gjithë duhet të dimë sa larg realisht jemi nga stacioni i BE-s. Studimi im i fundit tregon që në qoftë se Shqipëria hecën me ritmet e rritjes 5.3% e arrin GDP-n për frym të Bullgarisë, vendit më të varfër që u bashkua BE-s, në 7 vjet. Por ju të redini që rritja jo nuk është 5.3%. Si kur t'jetë ajo që ishte në vitin 2012, i duhen 11 vjet. Si kur Bullgaria mos rritet fare. Dhe nëse ne bëjmë llogaritjen e sakt, duke patur parasysh parashikimet e FMN-s për 2014-2020, që Shqipëria të rritet me 3.5%, ndërsa Bashkimi Evropian rritet me 1.5%, Shqipërisë i duhen 70 vjet të arrijë GDP-n për frym të BE-s. Duhet folur haptazi për këtë realitet? Unë mendoj që po. Dhe pyetja që duhet ngrem përpara ekspertëve dhe politikanëve është: si mund ta bëjmë të mundur rritjen e shpejtësisë për të bërë pjesë e BE-s, jo thjesht për ato vlera të cilat janë theksuar me të drejtë fort, vlerat në drejtim të the rule of law, vlera që kanë bëjnë me institucionet forta, për barazin e tjera me radhë, por dhe në aspektin ekonomik, që kur të jemi pjesë e BE-s, do jemi vend me vlera, me treg, apo do t'ju afrojmë BE-s dhe vlerat tona tjera që me të drejtë studentja pak më përpara e përmendi. Unë desha të theksoj që vendet e reja që janë për pjesë e BE-s e kanë fuqizuar BE-n me raste të veçanta, siç e përmendi zotëria pak më parë. Dhe unë mendoj një shembull e nënkuptova. Në përgjithësi, problemet e krizës nga vendet e reja, në vend që ta përkeqësojnë BE-n, e kanë përmirësuar bilancin e saj.
ishte pyetje dhe koment kjo që thash. Problemi tjetër që unë mendoj që është shumë i rëndësishëm dhe ne me dijet tona duhet jemi kritik, është një pyetje që do t'ja bëja si zotit Eijsden edhe zotit Malaj për eksperiencën e gjatë që kanë në problemin e politikave fiskale. Çfarë modeli duhet marrë Shqipëria? Ne ndihemi të privilegjuar, e them me gojën plot të privilegjuar, që jemi pjesë e projektit të ardhmes europiane që na i ka premtuar BE-ja. Sepse këtë premtim nuk ja ka bërë Ukrainës, qoftë dhe për arsye të sigurisë. Pra ne ofrojmë në BE treg, duhet të ofrojmë siguri, duhet të ofrojmë vlera. Dhe unë besoj, sikurse dhe BE-ja ka besuar tek ne, që ne i kemi këto mundësi për t'i ofruar. Çështja është që për sa i përket politikave fiskale, guardiani i vendeve të Bashkimit Evropian, watchdog është Komisioni Evropian, i cili pas krizës aprovoi paktin për stabilitet dhe rritje, që vendosi që në të gjitha këto vende deficiti nuk duhet ka përcej 3% të GDP-s. Por çka ka ndodhur realisht? Së fundi, Italia dhe Franca prezantuan buxhete më shumë nga pikpamja populiste se sa nga pikpamja e respektimit të vlerave dhe të detyrave që i kishte vënë Komisioni Evropian të përmirësonte buxhetin 0,5% GDP-s në vit. Jo, e përmirësoi edhe mbas debateve vetëm 0,2%. Ai shembulli negativ, Britania e Madhe, nuk e respektoi Komisionin Evropian në një çështje tjetër shumë të rëndësishme, në kontributin që do t'i japi buxhetit të Bashkimit Evropian në funksion të GDP-s llogaritur. E rivlerësoi GDP-n dhe meqense ajo i doli më e madhe, duhet t'i japi më shumë Komisionit Evropian, buxhetit. Nuk e respektoi në mënyrë arbitrare. Pyetja ime për panelistët është, besoj se të gjithëve, Shqipëria aspiron BE-n. Shqipëria ka nevojë për modele pozitive. Jemi në momentin e debatit të buxhetit në Shqipëri, që është shumë i rëndësishëm dhe duhet na përfshijë të gjithëve. Bashkimi Evropian ka pranuar që ajo politikë që vendosi mbas krizës, pakti i stabilitetit dhe i rritjes, është i gabuar, apo është dorëzuar duke humbur autoritetin nga presioni i vendeve anëtare për të mos shërbyer si një watchdog, si një qenë që duhet uluri ku shkelen rregullat dhe mos lejojë ndonjë qenë tjetër që ulurin pa arsye, siç është Britania e Madhe, apo duhet të ndryshojë rregullat, sepse ish presidenti i Bashkimit Evropian, Prodi, me kohë ka tërhequr vëmendjen që vendet në kushtet e recesionit ndoshta e teprojnë këtë rregull. Sepse kjo i takon zotit Malaj e dyta. Shqipëria ndodhet në debatin për buxhetin midis modelit evropian, midis presionit të drejtë FMN-s dhe presionit akoma më të drejtë të qytetarëve shqiptar që kanë votuar majorancën qeverisje. Pyetja është, duhet të jemi transparencë përballë kostove afatgjata që na detyrojnë respektimi edhe i këtyre rregullave, apo për hir të interesave afatshkurtra elektorale duhet të cëdojmë. Nga kjo e fundit, Shqipëria ka vuajtur shumë, unë dhe zoti Malaj jemi shprehur publikisht në institucionet politikbërse, por dhe publikut, se sa e madhe është kostua që Shqipëria ka përballuar dhe akoma më shumë duhet i përballojë nëse nuk bën transparent alternativat pro dhe kundër mbajtjes së kësaj ose asaj qëndrim. Por ne nuk njohim për fat keq një qëndrim të tillë të pastër të Komisionit Evropian. Kush janë kostot afatgjat nëse vetë Bashkimi Evropian nuk respekton paktin e stabilitetit dhe të rritjes, ku ai vendosi për çdo vend çfarë rregullash dhe sakrificash duhet bëjnë. Se kur nuk sakrifikon x y vend që është shumë i pasur se ne shqiptarë deri ku mund të mbajmë me sakrificat që na kërkojnë rregullat e fuqishme që na janë vënë nga FMN-ja, por dhe nga Bashkimi Evropian ku syne, më falni për gjatësinë, por besoj që ky debat i jep kuptim politikave publike fiskale, i jep kuptim formimit tonë në këtë fakultet, i jep kuptim transparencës, rrugës së gjatë tek e cila duhet vemi dhe sa e shkurtër bëhet ajo, sa më shumë ne të dimë për këtë çështje. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit. Të dy.
mos ta vëm prapë në siklet të ftuarin tonë që të flas për problemet tona. Po e prish rregullin që gjithmonë flet i ftuari i pari. Së pari e falenderoj zonjën Meksi për kontributet e saj të veçanta gjatë tranzicionit shqiptar, sepse e ka shoqëruar dhe ka qenë aktive që nga viti 1992. Vazhdon po ashtu të jetë aktive sepse ka një status veçantë si antare bordit e Bankës Qendrore. Dua të them 2-3 gjëra të shpejta. E para, ndodhemi në një situatë që ka një krizë globale e cila kërkon zgjidhje globale dhe mungon harmonizimi në nivel global. Një studim i fundit i Fondit Monetar Ndërkombëtar ka gjetur që në qoftë se bankat qendrore dhe qeveritë e vendeve kryesore do të kishin harmonizuar më mirë politikat dhe reformat, rritja globale do të kishte në 5 vjet një përfitim 3.5%, që është një shifër e madhe. E dyta ka të bëjë me faktin që situatat e jashtëzakonshme imponojnë masa të jashtëzakonshme, siç janë politikat monetare jo konvencionale, por problemi qëndron sa të mëdha do të jenë këto politika dhe sa gjatë do të vazhdojnë. Aktualisht debati sot për këtë pjesë është që kur është të mos i bëjmë aq bujare sa të bëhen të vështira për të menaxhuar dhe të mos e kthejmë përjashtimin në rregull, që të vazhdojmë ta ushqejmë ekonominë me politika të jashtëzakonshme. I pari që ka marrë hapin për të tërhequr është Fedi, sepse ai e aplikoi më shpejt, më shumë dhe në mënyrë më agresive. Okej, nga pjesa globale të kalojmë tek adeu jon. Unë vetë ndjehem mirë nga një konferencë ku isha bashkë me zonjën Meksi, që një nga përfaqësuesit e Bashkimit Evropian theksoi 2 momente që janë pozitive për Shqipërinë dhe duhet përdorur pozitivisht nga ne. Asnjëherë mirë nuk vjen vetvetiu. Ne duhet ta njohim si të mirë potenciale dhe duhet ta maksimizojmë si të mirë reale. Çka do të thotë? Aktualisht ka debat që kemi kushte nga FMN-ja. E mira që vjen nga Bashkimi Evropian u duk në 2 aspekte. Hoqi kushtëzimin e fondeve IPA nga statusi vendit kandidat, edhe sikur mos ta kishim marrë, sepse mendon që ekonomitë tona ka nevojë të asistohen, të modernizohen dhe të përafrohen. Por ajo që është më kryesore, duke mësuar nga gabimet që u bën me Greqinë dhe vendet tjera, Bashkimi Evropian ka vendosur të përdor sistem të veçantë, skaneri, për menaxhimin e politikave të rritjes ekonomike dhe financa publike dhe për vendet kandidat. Pra Shqipëria do të ketë një përfitim, do të ruhemi më shumë nga populizmi, nga rotacionet politike, pasi ajo që do të parashikojmë në buxhetin ton do të jetë parë me kujdes dhe nga ekspertët me atë filozofin bazë të parandalosh është një mirë më e mirë se sa të menaxhosh një krizë. Lidhur me situatën aktuale, ne duhet jemi të vetëdijshëm. Çdo qeveri ka 3 instrumenta në dorë për të ndikuar në zhvillimin e saj ekonomik, ndaljen e thellimit të krizës dhe kthimin te rritja ekonomike. Politikat monetare, që dhe në vendin ton ka akoma pak space, është 2.5 po shkon në minimumin për të përdorur. Politikat fiskale, që ne ishim në situatë të keqe sepse filluam krizën me një borxh të lartë, qofse ne kriza do na kishte gjetur me 50% të borxhit, mund të kishim space për të qenë pak më aktiv në investimet publike. Në kohë krize thohet të gjithë, edhe liberalë dhe neoliberalët holandezë bëjmë pak keynesianist ose neo-keynesianist, sepse kur konsumi bie, dikush duhet ta ushqejë kërkesën agregat. Dhe treta që është më kryesore, instrumenti më i plot që nuk ka kufi, qofse norma e interesit ka kufi, nëse norma e deficitit ka kufi, nëse norma e borxhit publik ka kufi, reformat strukturore, duke filluar nga mirëqeverisja, reformat në sektorët real të ekonomisë, energji, turizëm, bujqësi, reformat në tregun e punës, reformat në menaxhimin e mirë të sektorit publik që të ulim kostot e subvencionit direkt ose indirekt, janë elementi kryesor për të krijuar atë që është e nevojshme. Një rritje ekonomike më e lartë, dhe ne dim rregullin numri 70, pjesëtohen në numrin 70 me rritjen ekonomike, po që 1% për 70 vjet e 2 fishon të ardhur, po që 5% për 14 vjet, po që 7% për 10 vjet. E dyta, një rritje të qëndrueshme, sepse bëjmë 2 hapa përpara dhe pasaj, nga që bëjmë reforma strukturore, bjem në situata krize, dhe e treta, që është më e rëndësishme dhe që sot është problemi real, është një rritje ekonomike që i ndan përfitimet ekonomike më mirë midis të gjitha grupeve sociale. Pra,
që redukton thellimin e pabarazisë ekonomike, e cila sipas librit të fundit që ju duhet ta lexoni, Kapitalin shekulli 21 të profesorit francez Thomas Piketty, ne duhet kemi politika që rrisin të ardhurat e atyre që kanë më të pakta, jo politika që përqendrohen thjesht tek ata që kanë të ardhurat më të mëdha. Faleminderit. Faleminderit zoti Malaj. Kemi një pyetje, kjo është e fundit për efekt kohës. Të lutem drejtohesh këtu. Përshëndetje të gjithëve, Arben Cara, antar i Asamblesë së Kongresit Rinor Kombëtar. Isha një pyetje pak si në formë komenti. Dihet shumë mirë domethënë që një vend të ketë mirëqeverisje do të thotë që gjithë aktorët kryesorë të atij vendi ndihen të përfaqësuar. Po flasim për një komunitet gjerë interesi siç janë rinia shqiptare, duke pasur parasysh edhe kontekstin në vendin tonë, si edhe kontekstin shqiptar në Ballkan, pasi përfaqësojmë popullin me moshën mesatare më të re në nivel evropian, gjithashtu edhe një grup tjetër të madh interesi që janë mjediset universitare. Fatkeqësisht ne shohim që këto dy grupe gjigande interesi kanë një mur komunikativ mes pushteteve, pushtetit ekzekutiv, si në nivel lokal ashtu edhe në nivel qendror. Si mund me pak fjalë, kjo është një temë e cila kërkon kohë të jashtëzakonshme. Si mund gjenden disa formula, domethënë që këto grupe gjigande interesi të jenë më të zëshme në hapësirën publike. Faleminderit. Yeah, it's for you. Okay. They need to know European experiences about that. In my country, we have an opposite situation. The average age in the Netherlands is relatively high. Në Holland kemi një situatën e kundërt, mosha mesatare është shumë e lartë, apo relativisht e lartë. But what we do in all our organizations, for example, let me talk about the Ministry of Finance, we try to have all ages represented within our organization. Por ajo që bëjmë në të gjitha nivelet, po të flas më specifik për Ministrinë e Financave, përpiqemi që të gjitha grup mosha të përfaqësohen. So me as a very old man and senior, I coach younger people. So we really want to have an organization that is built in, let me say, decades of ages. Every time 10 years, and we want to have an organization that has old people, they have a lot of experience, but also the younger people who have a lot of ideas and they want to change. So that's what we do, and talk about this in your organizations, in the government. Pra përpiqemi që në organizatën tonë të kemi një numër caktuar nga pothuajse çdo dekadë grup moshash, dhe çfarë mund të bëni ju, flisni në organizatat tuaja për këtë koncept. And in the Netherlands, really, and it's a point that I really believe within our governmental organizations, if you are good, you get a job, and it doesn't have to do with ages, etc. In the Netherlands, we have a very, how to say that, an awful discussion about the women are not equal represented in organizations. Në Holland mendoj se këtë e bëjmë mirë që në qoftë se ke aftësinë ti fiton vendin e punës, nuk të shifet se çfarë moshe je, por megjithatë kemi një debat goxha të fortë tani që gratë nuk janë të përfaqësuara sa duhet. And there are people thinking in the Netherlands that as much women and men, the amount of women and men must be equal in organizations, and that's really nonsense. Dhe ka njerëz që po thonë që duhet të kemi një numër të barabartë grash dhe meshkujsh dhe femrash në organizatat tona, po kjo nuk ka sens. For a lot of women in the Netherlands make a choice for being a mother, and they work 2 or 3 days a week, but not what you see in the east of Europe, that a lot of women with children are working 5 days a week. So it has to do with your culture. What do you want? And that's the same with the ages in your organization. But a real solution for the issue you presented now, we do not have. And never start by making legislation on this point, for it really will not work. There are always loopholes in legislation.
let me get that. Ka dallime kulturore dhe në Holland masë s'ka kuptim kjo barazia 50-50 sepse shumë gra rrinë më shumë në shtëpi dhe punojnë me kohë të pjesshme. Kur kthehemi tek situata juaj, duhet ta diskutoni këtë çfarë masash janë të përshtatshme për kulturën tuaj, por mos bëni legjislacion që vendos kuota sepse gjithmonë ka mënyra për t'ju shmangur legjislacionit edhe keq përdoret në vend që të ndikojë në mirëqeverisje. My advice, put it on the agenda of the staff council in your organizations. Vendoseni pra në agjendën e shtabeve të organizatave ku bëni pjesë. Bashkim, aktivizëm, presion, kjo është mënyra. Okej, zoti Mali. Për të kthyer te realiteti shqiptar, në fakt harmonizimi i brezave është i domosdoshëm, po në perceptimin publik në Shqipëri duket sikur ka një padurim për të rinj. Këshilla ime miqësore me ju bazuar dhe në karrierën personale, e kam filluar atë që në vitin 1992. Kërkojeni gjithçka të arrini duke përdorur avantazhet, jo duke përdorur raportet e moshës apo raportet të tjera. E dyta, duhet të përgatiteni në qoftë se keni vullnet pozitiv dhe integritet e nevojshëm të bëheni lidera të vendit tuaj. Meqense na është kërkuar të ndajmë eksperiencë personale, sa herë që kisha takime ndërkombëtare, më duhet të lexoja CV-t, kë duhet takoja. Ne nga bë shumë përshtypje që në pjesën më të madhe të senatorëve dhe Kongresit Amerikan unë gjija diçka që besoj është e dobishme dhe për ju. E para kishim punuar 3 deri në 4 mandate si pjesë aktive e stafeve të ish kongresmenëve senatorëve. Kjo e kishte ndihmuar të mësonin si të bënin politikë, por mbi të gjitha e kishte ndihmuar të njihnin komunitetin ku ata ishin ambiciozë që nesër të bëheshin. E dyta, kush kishte mbaruar lloj, kishte patjetër edhe një master në ekonomi. Kush kishte mbaruar në ekonomi, kishte patjetër një master të veçantë në lloj, dhe të dy grupet kishin master, janë online, janë part-time, gjitha mundësit i keni sot, kishin lexu master në filozofi dhe psikologji. Që ju të bëheni lider dhe të menaxhoni pozitivisht faktorët social të vendit tuaj, duhet të ndaheni që në fillim. Po, unë kam ambicie të shërbej vendit tim në këtë nivel, i plotësoj parakushtet, kontrolli i parë bëhet me vetveten, nuk ta bën dikush tjetër, dhe dyta bëni një plan konkret, hapash, fazash që të bëheni të dobishëm. Nëse raporti do kthehet vetëm raport sasior, sa të rinj, sa gra, sa nga kjo krahin dhe sa nga ky qytet, jeni të bindur që do përfshiheni më shpejt se sa prisni, por do dilni po ashtu më shpejt se sa shpresoni. Pra, ka përcimet negative në duhet fregatite, është proces. Okej, faleminderit shumë për pjesëmarrjen. Pjesa ime këtu përfundon, si moderator kam pas nderin dhe kënaqësinë e veçantë. Dua të jap fjalën Serenës tani. Do ju falenderoj dhe unë për pjesëmarrjen dhe diskutimin e deri tanishëm. Më lejoni t'ju informoj që diskutimi nuk ka përfunduar. Rishtazi nesër në orën 9 mblidhemi këtu për një diskutim ndoshta më të thelluar dhe më me detaje. Të gjithë ata që nuk arritën të drejtonin pyetjet panelit, nesër do të keni mundësinë është për politikat fiskale dhe eksperiencën 48 vjeçare që ka. Ju ftoj gjithashtu të plotësoni kartë komentin, merrni 1 ose 2 minuta kohë dhe në përfundim dorëzoni në tavolinën e parë në dalje. Dhe për ta mbyllur, aty te shkallët mund të bëjmë një fotografinë, aty te shkallët kur të Okej, do bëjmë një foto. Ftoj Agustinin që t'i jap disa dhurata panelistëve. Faleminderit sërish. Ne do t'i deklarojmë dhuratat. Në emër të forumit Veritas, edhe si koordinator i forumit Veritas në Shqipëri, jam shumë i kënaqur që na mirëpritet këtu. Veritas është një brand botëror debatësh që sapo ka ardhur, le të themi, në Shqipëri, që ne dëshirojmë që me anë të atyre mendimeve tuaja ju të jepni mendime edhe kontribut që ta bëjmë më mirë. Ne jemi të përkushtuar të sjellim para jush në debate të ndryshme njerëz që kanë kontribute pozitive për vendin e tyre dhe përfaqësojnë vlera, siç kemi zotin Malaj, zotin Ari, edhe zotin Blendi Salaj, e kemi zgjedhur posaçërisht si një shembull i ri, pozitiv, inspirues. Kur jemi 18 vjeçare, i ri ka konotacione të ndryshme. Si shqiptar që jemi, ne duam t'ju shprehim mirënjohjen që kontribua në këtë panel me një dhuratë simbolike, zoti Malaj, që ju lutem silleni edhe Fillohet me ndikon. Okej, faleminderit.
Thank you so much. Arrafsh, Blendi. Ne nuk do t'i hapim, po për zotin Ari kemi zgjedhur një gjë nga Shqipëria që të kujtoj Shqipërinë që ka qenë këtu, ka qenë pjesë. Edhe kemi tufën me lule, në fakt ishte menduar për Serenën, por kam dëshirë t'ja japim profesoreshës Meksi për kontributin e saj. Shumë faleminderit. Të lutem vetëm sqaroj që gjërat e vogla janë për të shtrejta se pakot e mëdha. Për zotin Malaj ne jemi transparent, do t'jemi, për zotin Malaj është një gjë që ta vendosë në tavolinë, që kontributi i tij akoma për Shqipërinë tjetë përmes librash, përmes jetës akademike, Faleminderit. Faleminderit. Tani, ju lutem plotsojni ato, jemi kontributin, vendosini aty dhe të gjithë të ftuar, të bëjmë një foto të rastit me miq dhe pastaj një koktej. Shkallët janë më mirë. Në një koktej që është tek zyra ngjitur. Të gjithë bashkë mund të kemi një kohë shoqërore së bashku. Faleminderit. Foto do ta bëjmë këtu, zoti Maj do na drejtojë është tek fakulteti, auditorive.